Qeveria pritet të miratoj detaje në lidhje me instrumentin e garancisë sovrane për sektorin e industrisë përpunuese Fason. Për Skan Televizion, kryetari i Proeksport Albania Edvin Prenche ka thënë se ajo që është vendosur nga bankat në dakordësi me Ministrinë e Financave në tavolinën teknike dhe me grupimin e manufakturës pritet të jetë aktive brenda pak ditësh. Atëherë ajo çfarë është dakordsuar, të themi, por në fund të ditës duhet të parë në detaj se çfarë ka vendosur bankat e nivelit të dytë në dakordësim me Ministrinë e Financave, por jo çfarë është dakordsuar ose të themi që është diskutuar në tavolinën teknike edhe me grupimin tonë. Patjetër që është shikoj kredi në të shpresojmë të jetë aktive të paktën në fund të javës tjetër, në përsa i takon aktiv normativ, dhe absolutisht të ketë në gjysmën e parë të muajit prill të jetë aktive dhe për të bërë të mundur aplikimin nga ana biznesit. Ajo çfarë është patjetër që është shumë e rëndësishme është edhe fakti që duhet të shohim dhe jemi në pritje edhe të përqindjes të kredis, pasi sa më ulur të jetë ajo, absolutisht do incentivojë edhe do mbështesë dhe do jetë gjithë përfshirës edhe me interes për të gjitha bizneset dhe sektorit manufakturë të veshit dhe të fuqis. Ky instrument në ndim të sektorit Fason parashikohet të jetë me terma më pozitiv dhe lehtësues se sa garancitë sovrane që qeveria ka ndërmarrë në periudhën e pandemisë. Ky lloj kredie mbuloi rreth 70% nga sistemi bankar. Por, duke pasur parasysh këtë mbështetje, këtë kredi sovrane ose garanci sovrane dhe shumë politikat e tjera zhvilluese që duhet të ndërmerren dhe shpresoj së shpejti të ndërmerren, patjetër do bëjnë të mundur që ky sektor të kalojë në ciklin e plot, e cila do ishte një vlerë shtuar për ekonominë shqiptare, një vlerë shtuar dhe për pagat e punojësve dhe në fund të ditës një vlerë shtuar edhe për biznesin vetë, e cila në këtë mënyrë mund të rimarë veten dhe mund të orientohet drejt një politike të re e çmimit. Prince ka thënë se për ta bërë markën Made in Albania më të njohur, projekt ligji i ri për dhomën ekonomike kombëtare, ku të gjitha bizneset do të jenë të detyruara të regjistrohen, është pozitiv. Patjetër që duke pasur parasysh që garancia sovrane nga njëra anë, e cila është ndarë në dy forma dhe është për investimin në makinerinë dhe për blerjen e lëndëve të para. Duke pasur parasysh që sektori ka nevojë patjetër krahasisht ka nevojë për promovimin e saj dhe certifikimin, pra që edhe marra të jenë të sigurta. Prodhimet e mallrave tona të jenë të sigurta për vendet evropiane. Sipas Prenches, për shkak të vështirësive dhe likuiditetit e sidomos nga kursi këmbimit, humbja e këtij sektori vetëm gjatë vitit 2023 ishte rreth 150 milionë euro.